Mirë, no, ma mirë se gjeta, në emision futa. Në emision direkt, live, këmë shti. Më se bëngë që spedi jo, burë, te istas të vërë unë. Për jo bënë pregatita, pregatita të jemë live të foqe eme në Facebook. Aha, sonë të jena live në emision edhe e kira një shëk tonin, më sa ferë është, hu është Drilan Goshi. Ken? Drilan Goshi, Drilan Goshi. Po, a, Drilan, Drilan, nuk e kam shakun, e një fëna të tonë Facebook, e kumë posë me këma herët. Pse ja ke bo, e pse ja ke bo blog njerët, ja pas ke, ja kështë e bo dhe blog Facebook? Jo, nuk ja kumë bo blog, unë, faktikisht e ka pos, aja ka pos një ofertë për meje, një ofertë për meje me dojnë me kallë shodhin e hoxalarve, në Prishtinë, mësë më morë me hoxalek më korë, edhe me qenë klubin tonë. Pa i ka rëfuzu ka deshtë me qenë hoxë edhe me nejtë musliman. Se te si e musliman alë, ti e musliman. Jo. Jo, marrë lajë mirë, para 50 vjetë, kërkosh nuk u konë musliman për neve. Kërkosh heqë, unë mund më konë Muhammedan, që besoj Koronin e besoj profetin e funit Muhammedin, amë musliman islam, të janë shpike, vëllë sërbijës, të shëshive sekretin të rbotën, që shukur që i kanë vaksinu, dhe kjo puna e islamit dhe musliman, është një, është punë e shëshive të rejtë. Po, apajtu është me këtu Drilan Goshit, për shembull, apajtu është me... Drilan Goshi, Drilan Goshi ma ka ofru një shoki, emi më ka thonë që është djali mirë, edhe në s'ku ndesh me dalë fare, heqë, s'ken, këmi deshtin të ndihmojmë, Drilonin që Drilonin ta oheqë, këtë fundë mirë, po Drilonin ka desh me bojnë loj, taktik, kompromise, kurse në këtë loj me ka dhutë vërtetë nuk ka kompromise, dhe këtu ka ndështu ato kontaktet e para me Drilonin, dhe ma nuk e përqjeli dhe nuk e tje, më kanë ka dhutë që ma përmend emi. Kanë kalzu që edhe popion në herë për mene, po si do të qoftu në Koronit duke i kumë gjithë loft. Drilan Gashi i ka gjithë loft Koronit, a jeni së Romë, a i Hoxha, a i Pistivis, që e ka profet Zakir Najf, Zakir Resulullah, a i ka i thot që ajetet e Koronit nuk janë detajuar, a unë nuk ku mujtë me gjithë në Koran, as zonë që ka nuk është e pasor, zdo gjo është e qarë për mu, jam mirë, në të shmërin time, jam shqiptarë, Drilon i prapë e ka hau për derën më harë, po e ka kusht mos më mborë me sekte dhe me muslimanizm, sektarizm, Bagdadit, Stamollit, Kairos, Teheronit, mos më mborë me ato fare, heqë. Qa me ndani për Drilonin kështu privatisht si njeri, qa me ndani privatisht si njeri për Drilonin, se ka qenë edhe ish këshiltari i Glau Kënjucës? Ti e di që unë e kam informuat edhe nga qeveria e Kosovës, Drilonin ka qenë kabinetin e Glau Kënjucës, a e humbi punën aty për shkak një incidentit me... Gjoja me akuzën që ka të regullë unë fizikën dhe ajë bashkëshortës. Të gratë janë probleme për mu, për Drilonin, për kretë, po nuk u zemëne me kalzu unë fizikën dhe ajë grave, dhe unë e përshëndes qëndrimin e Glau Kënjumë, së skrejtorit Kuvendit Kosovës, që ka largun nga kabineti ti, se në mezgjitë tona, mezgjitë është Kuvendit, nuk u zemëne për unë njerëzit që nuk janë besimtarë. Një njëri që kalzon dhunë fizike, ndaj gruës, ndaj gjdo kujt, ndaj nuk është besimtar, nuk një, se besimi o siguri, se nuk tafron siguri, edhe këtu në unë e përshëndet vendimin e Glau Kënjucës, tani a ka ndohë për ima, a s'ka ndohë, nuk e dit, po kryesoria Drilonit ka mundësi mu korrigju edhe, ka mundësi më ardhë me neve në klubin tonë ma. Po, ta ngu, ta dëgjëm, ta dëgjëm. Po jo me taktizu me sektarizm, me që budalakina, brotskula, me gredona, ka thonë ki, ka thonë ajë. Shqiptarët ka nevojë vetëm në mësut vërtet. Po, ta dhe gjema Drilonin me që i live. Drilon, që ka me ndani për Tim Shkupin? Tha vjetë të oripi me e përshëndes Glau Kënjumësën që e ka ikë pipunës, që ka me ndani për Tim Shkupin? Dë gjënë Tim Shkupin, pra ndaj falë, shlirë. Po, edhe në përshëndes Timin, mirë që pas ka qenë Timin, se... Nuk e disha, po unë jam i hapën me këtë që dëshiron me dialogu. Dialogu rrët për fjallës latine di logos, që jenë dy logosa, dy mendje, kur të bëhen bashkë e formojnë një tretë matë avancume. Kjo është të mëhonë mërkullia dialogu, duhet këtë dialog me sneshë, për ndryshe, nuk keme avancu edhe nuk keme përparu si kombëllë, si popullë. Shef, po të mirat edhe të këshijat e mija i nje popullë jam, askush në botë, as me paktimi nuk mundet me më akuzu mua, as me më fut një thes me diko tjetër që
rështohet atje me Islamin e Saudis ose Turqis ose Tiranit ose të Egjiptit. Domthon edhe timin, nëse ka përcjell diçka për me, edhe që unë nuk jam prej, nuk promovoj asnjë sekt, nuk mbagull kurkush. Jam studius, çashtu që është edhe timi, që një kohë gjatë, që 25 vite merrem me studimin e Islamit, me studimin edhe krahasimin mes feve. Edhe kjo është jeta jam, pra unë kështu e kam gjetë lumturinë e shpirtit tëm para gjithash. Edhe e kom pas bajrakun Kosovë për kundërshtimin e sekteve, domthonë pej fillimit që më njëtë në opinioni e din që unë e kom kundërshtu, për e më ka kushtu rënë edhe me punë dy herë. Edhe prej ashtimi dytë i punës, domthonë i dytë ishte prej një sektari cili e mori atëm edhe boni për klikime, e boni lajmë viral. Shef, une po mundua me kon empatik edhe me kuptua këtë loj diskursi. Pakicat e shqiptarëve dhe ata që kanë lënë vendlindjen edhe kanë ikë për një jetë më të mirë në Evropë, edhe tash kur i kanë bërë do vjet atje, i ka pa euforia, ke parasysh edhe dashnia për këmbë edhe për me kontribut diçka, se i duket që universi ka filluar me na kërkuar. Po, mendoj që kanë duhet me lënë gjurmë, është nevojë e shpirtit me lënë diçka. Edhe mendoj që kanë deficit patriotik. Shif, ndoshta timi kujton kohën kur shqiptarët për shembull Maqedoninë kanë pas diskriminim gjuhësor, është e vërtet, kulturor, politik, i mund men mos përfasimin e drejtë në sesionet qendrore i shkruan këto disa pika. Kam qef mia thon me që është këtu sonte. Disa për shqiptarëve prej Pakisa kanë kërkuar autonomi lokalesh, nuk kanë pas lirinë e shprejes, ju ka mungu barazia sociale, ekonomike, kështu më radhë. Amo, dhëtë me shkelë sëtë me kom tokë. Situata sëtë kanë ndryshu, nuk e dija e din Musa, që Kosova shpal shtet i pavarën edhe demokratik me 17 shkurt në vitin 2008 në orën 3:39 minuta. Kjo dhe më thonë që sëtë Kosova nuk është në i farë rëzikut cënimit identitetit. Na kemi shtetë, kemi institucione, jemi në rrugë drejt për stabilitetin edhe mirëqenin dhe zhvillimin tonë. Pra nuk mënej që i ka me të qashtja drilionit të setimin që me pështu Kosovën se e mur të porzija. Nuk mënej që jemi në qatë situatë, absolutisht, për kënë rëzik. Unë jam shumë optimist në rrugën që po ecim. Edhe na pret një ardhme ndritën pa shybe heq. Edhe unë jam me timin kur flet për kritikimin e mendimit fetar, ama jo bazamentin e saj shpirtënor, si shihet për shembull jeta e shenjtorëve, unë fola pak parë, sufive, filozofëve musliman, ata i kanë kontribuar njerëzimit, për me te, për si një forcë politike, për dorimin politik të fesë, unë jam për me kundërshtu. Na ka bo feja parti, nëse feja na ka bo parti, nuk është feja Zotit. A unë a thash pare. Dhe më thonë, feja që në kryen dasi, që kryen klasa, që kryen përqarin, nuk ka feja Zotit, pa feja e djallit. Po, është e vërtet. është e vërtet, unë e pajtoj këtu që menimi fetar është keq. Në është varfru sëtë mendimi fetar. Dhe duhet me botë shmas që me këthy edhe herë në rrugën e ti drejtë. Grupet saktume të fundamentalistave e refuzojnë modernitetin, e refuzojnë gjithë shka shkencore, gjithë shka është vlerë përëndimore, edhe pse kur jemi këtu të vlerat përëndimore, edhe përëndimi së është mirë, por na nuk duhet me hup shpresin që ato vlerë e jënë dhe duhet mu mundua sa ma shumë edhe na si kompë, edhe na si Balkan, mi ofrua botës edhe përëndimi të mund vlerat matë mira që mune me nëzirë këtë kontekst. Po përëndimin që tha, mire ka bo glau kështë ka ikë? Tem tjetër, por me lejo që të fokusohem pak në lidhje me mendimi fetar, këtu që e përmenditimi. Vetëm pak, unë du me të rrhi, vetëm pak. Po, së fa problem. Po, si moderator, së unë jam këtu në të shkup, nuk ta më, do të më koptu të lëmëni, do të më kuptu Drilloni se bota shqytrore e Drillonit dhe dotrave Drillonit dhe sekteve Drillonit para nuk më intereson asë mua shqiptarve. Shqiptarve në intereson bashkimi shteteve shqiptarve. Shqiptarve në intereson bashkimi Kosovës me Shqipëri. Dhe si më ndihmu shqiptarët Maqedoni, si më ndihmu shqiptarët në Luginën e Preshevës, Malzi dhe në Qamëri. Unë e di që Kosova është palë shteti pavarur në 2008 me 17 port, por Kosovës i cënohet figuria thuaj se qytet. Edhe ne nuk mundemi me jetu me shpresë se
Ne jemi mirë dhe nuk na synohet liria, kur pas ma forma dërgoj njoni një shkrim të agjensionit të Kosovës, që sënmohen apo përsnohen dy gazetarë të një televizionit, do këtë ishte televizioni plus i vitinjës, kërsnohen me vdekje, me likvidime fizike. Edhe unë habitna këto që ka i tha Driloni, se unë nuk jam njëri që jetoj me ondra, me utopia, dhe kur njërë s'kon fol, por ima me dhe kalifate, sekte, ehli bete, shiizme, arabizme, unë ato asituti marë parasinjështë, unë dhe Triloni e di, këmë thonë para 5 vjetë, kërë më ka thonë emri një shoki emri, këmë thonë, shqiptarët ka nevojë, më va kalzu Kurani që ka thonë, edhe e mbyllë kapitullin, jo me him brot shkulla që ka thonë Arab. Edhe Triloni nuk ka jetu asë në përëndim me kalzu vlerat përëndimore. Faktikisht, dhe, si shqiptarë, pavarësisht, në Kosovë, në Maqedoninë, në Shqipëria, ku do që jemi, ne jemi para një rreziku të madhë. Pra ndaj nuk është punë e shtim shkupit, ase Drilonit është punë e gjithve, nëse të e me mbrojt ketë që ka e kemi sot, nëse ne nuk e mbrojmë vend të kështë tjetër të me. Në aspektin shpirtror, ku beson Drilonit, ku besoj unë është private, është që është private ime, ku besoj unë, ku se manifestimi, vetëm pak, manifestimi e shka manifestojmë ne, është gjuha Shqipe. Aje përdori gjuhën latinë, unë gjuhën latinë nuk e vëndoj para Shqipës. Nëse dialogu është në zbërthejet në gjuhën Shqipe, jo në gjuhën latinë. Gjuhën latinë është pas gjuhës Shqipe, pas gjegnishtës. Tani, kjo është që është e shkencore, nuk përtham që Driloni do të mi panu këto zbërthimit e gjuhës Shqipe. Asë nuk interpretojnë në Kuran, unë e tham që Kurani fillon me BSM, me tre gjerma, BSM. Driloni së mundët me thonë që nuk fillon Kurani me gjerma me BSM. Besim, ka kuptim Shqip, ilah, ka kuptim Shqip. Tjetër, nuk është në tërpetim, unë për njësën atë e gjermat, kur gjënë nuk ju thamë shqiptarëve, hajte peso këtu ku pesojon. Mirë po, me prek, dinin temë, shqiptarin temë e dikush, që kjo, unë e thamë jam shqiptarë me din dhe imon, dhe i djerë në para 30 vjetë dhe 40 vjetë në Kosovë, ka në thonë që ofësha turp me din dhe imon, edhe Driloni o që ati, turp me din dhe imon, edhe nuk o nevojtë kërë, Driloni më më ka të mund, së është 20-30 vjetë ma i rison, më që Kosova është okej, edhe u krim biseda kërë Sërbia dhe almisë e Shqiptarët gjithë një nështë në mujë. Jo vetëm Sërbia, ka dhe agentura këtëra që nuk në të njënë në po, timi, më shëgo, t'ja opë mi fjallën Drilioni se ashtu t'u ka këqitë rjeti. Timi, kishme falendru shumë për kohën që gjithë e kohë dhe mundësi me u lajmru nga Shkupi, falendiri shumë. Falendiri shumë. Dorë të gjithë e për timi, bravo, falendiri. Drilan. Po, nëse më lejohet edhe pse çështjet që i përmendi duhen debat gjon edhe shkurtimisht Drilan se jemi në para të dogut po mos të rrisim senet, as mos të stigmatizojmë. Çere, timi mu ka herë me kur po flet dosane po mdoket si me kon konspiracionist. Nuk po duam me paradgjiku, po mos bëhem tash unë jam për reformimin e mendimit në Islam. Unë thash po e tha më herët, mos të jam pa dashur të paragjykoj, mirë po duke se shumë gjona timi që i that jënë kontradiktore. Pse, shkurtimisht, edhe i that mirë të pamatne. Jënë parullat në dha që dojnë argumentet në dha. Shif, edhe unë e besej që Kurani nuk është letë mu kuptu, edhe unë e besej që ana hermetike Kuranit ekzistan, pra, Kurani është hermetik, ka nevoj për qelsa, shumë njerëz i kanë hup qelsa, du të mi gjithë që ata qelsa, po se dënë misteret më dha, ka shkronja kodike që du të mi dëshifru, ka simbole, ka mita arketipale që kërkojnë dëshifrim, pra, unë